Përshëndetje dhe mirë se u takuam edhe sonte bashkë me juve me programin e Ramazanit, program që jeni mësuar veç më pranë ekraneve të juaja televizive ta shikni gati se çdo ditë. Nga e hëna në të dielën. Jemi munduar që edhe këto ditë që na kanë kaluar, domethënë nga ky muaj, të sjellim befasi të shumta, të sjellim receta të ndryshme, të sjellim ide për të gjithë ju që e keni paksa si problem, nëse mund ta quaj, se çfarë të vendosni për mysafirët që ju kanë telefonuar ose që i prisni për të ardhur në sofrën e iftarit. Unë përshëndes ne çkoni, cili si që shikni dhe vetë, do të ndihmoj kolegu më objektivin e kamerës, është duke u përgatitur për recetën e ditës, fakt për recetën e sonshme. Përshëndetje, shpresoj që e ke të njëjtin ritëm të energjisë edhe sot. Gjithmonë me energji plot. Për sot para pashtë të bëj diçka me palpeta, për të mbronë, edhe se cili për syfyrë. Bëjmë tradicionalisht palpeta, i kanë që i për hirë fëmijëve, po edhe ne fëmijët ma të mëdhej, konsumojmë disi ma të e për herë në Ramazan, të prujnë ushimet, thashti, po shtovoj edhe pak, në realitet, i thashtë shoqës, bon edhe pak, do të përmendin emision. I falenderoj prej këtu publikisht. Palpeta të mbushura, por pak e përpunova e bona tjetë. Një recet pak më e begatshme. I ka hije iftari. Pe për bërzve, do me thonë, do të bëjmë një brum. Brumi cjesht. Me mish? Me mish të bluar, mish i bluar. Besa, si zakonisht. Top, do me thonë, i freskët, shumë pak i ndyrë, gjithmonë kam kritika. Do me thonë, fillimisht, që këmë duket si e vogël, do të marrë një em pak më e më pak më të madhe. Një kilogram kam para ponë. Jemi koqë shumë, du të në vinë edhe misafirë, këto djemë të ri, hanë, tash, janë të agjuru shumë, do me thonë një kilogram. Mish të bluash, këta hekimonësh, dy qepë mesatare, hudra, majdonos, kjo recet nuk përmban vegetë. Pa vegetë do t'i bëjmë. Qëfar ka tjetër? Karakteristike që kësaj është gjengjefili edhe korianderi. Sot vendosa, duke punu do t'ju flasë për korianderin ose cilantro, i thujnë Amerikanët, kjo vlen për ato që i lumtojnë në për portale, në për sendeli. Në për jetë sociale dhe që normal ju intereson, janë më te për apasionon për sushtimi. Unë hina u informova do t'ju spegoj së shikuesve tanë të ndëruar, është një mes një bim top. Cana fillën e ka nga lindja e mesme, lindja e afërt, Azia edhe Mediterani. Këtu kultivohen me mira vjetë. Të ne ende është një tabu temë, korianderi, shumë rallë e përdorim. Mu për hirë kësaj edhe kjo ishte vendimtare që thash do t'i inkorporojmë, do t'i involvojmë, si di cila është fjala dhe t'pa t'i involvim. Sigurisht vendosë dhe me thënë që t'a promovosh këtë produkt dhe ndoshta... është një me, do t'i tre... Paksa i njohur, mirë po jo për të gjithë ne. Ashtu pra. Me që e the shumë mirë... Shumë pak, edhe unë derivon, ta sem të vërtetën, edhe unë derivon se kam ditë për korianderin, kur i ledzova ato të mirat, herën e partë, vendosa fuqishëm të përdori. Qarë është korianderi? Qëfar më përmban? Është një bim, mëlmec. Gjajshëm me majdonosin, ose në ti që kanë dërmjet... Majdonosit edhe hithërës, ashtu i ka vetit, nuk do ndo një përrasi, ma shumë preferoa ta kultivojmë në për shpia, edhe ato që janë në mbanesa, në për vazo, vazo duhet t'je pak ma të fela, nuk do ndo një trajtim të veçant, vetëm për të mira do t'ju tregoj, qka përmban, është antibakterial, fillimisht, pastron organizmin prej toksineve, gjë që është shumë me rëndësi. E pas parasysh, ajrin e ndotër, ushqimin, GMO-e, gjithë kërësendet, lëvizjet, streset. Kretë janë predispozitat për të smu,
pra një arsye më tepër që të mbrohemi nga smundjet. Preventiva para prake. Po, po. Do të thonë pason prej, po, shumë i shëndetshëm kur thash prej toksineve edhe prej metaleve të rënda. Gjë që është shumë e rëndësishme. Organizmi gjatë jetës duke e konsumuar ushqimin absorbon edhe metalet të rënda si për shembull plumbi, zhiva, kadmiumi, çfarë ka tjetër, aluminiumi, gjë që tepër nuk nevojiten organizmit vetë sasi të vogla. Kjo e ka atë fuqin të nxjerrë edhe prej eshnave. Ashtu një fuqi magjike që ka për atë arsye. Ka fije dietale. Ka vitamina A, C, E dhe K. Shumica vitaminave që e nevojtë të organizmit. Mbron nga bakterjet dhe viruset, lufton ose parandalon smundjet e mykut. Është shumë e përhapur tash. Smundjet e mykut ka në për çdo organ paraqiten, kjo e parandalon edhe e mbron. Shton energjinë dhe funksionin e trurit. Do me thonë për qenë më të menqur, konsumoni sa më tepër. Për të pasuruar e memorien, por edhe një kohësisht për të përmisuar kujdesën. Ashtu pra. Cineoli dhe acidi linolik të cilët gjenden në koriander fuqishëm zvoglojnë rrezikun nga artritisi dhe reuma. Edhe një arsye tepër. Kurse dodekanoli vepron si antibiotik i vërtet lufton, eliminon metalet e rënda atë thash si zhiva toksinet, krejt këto shkaktojnë Alzheimerin, këto metale që i përmendin. Po, sëmundjen e Alzheimerit. Do me thonë, përveç Alzheimerit, përveç Alzheimerit, vesh këtë i damton, e shkakton epilepsi, orë, dhe qëfar nuk përmenda për këtyne sendeve, me dëvërte, sterilitet, sterilitet, gjithashtu. Një analizë e thukt, do me thonë institutet amerikane edhe evropiane bëjnë analizat sigurta, thukta, thunjë se korianderi i freskët dhe kloreli, kloreli që ka është, është një alke i gjelbër, gjendet në përqë këto dyqane që shesin ushqim të shëndetshëm edhe këto mërmesat që i sheshin ka disa në përqytetet gjenden, si, do me thonë, nëse e konsumujem 42 dit me rath, do me thonë, kombinimi korianderit të freskët. Korianderi i freskët, lexova se dikundit kër e arinat në alësin 15 cm, atër mund të mblidhet. Para asaj nuk është e preferushme, për edhe në basa asaj, koha më e mirë për ta konsumu është kër i bërë rritet afer 15 cm. Do me thonë, nëse bashkë me klorelin, korianderin e konsumim 42 dit, më njanujmë 87% të plumbit, gjë që është top, 91% të zhivës, e cila është shumë e damshme për organizmin, dhe 74% të aluminiumit, gjë që është shumë e preferushme, prandej u drejtohëm zonjave, po edhe zotrive që në shqyqyt, nëse s'keni të freskët, liris blenit që sot unë e bleva sot në market, koriander, koriander, ku të gjohë ma tepër. E kam edhe këtë mosat stërzjati ma tepër, është gjengjefilin. Për gjengjefilin do t'ju flasë një ditë. Tjetër, e cila edhe kjo i ka vlerë. Shdo produkt që përdoret për ushqim, shdo produkt që nga ka falë zoti, dhe shdo produkt që jemi munduar, sa do pak t'i kemi prezent këtu në kuzhinë dhe normal në programin e Ramazani, duke ndihmuar një qëkëja me recetat dhe specialitetet që ajë shumicën e raste dhe vet i kryon, ka që e vë dhe me thënë të bëjë për zirje eksperimente dhe që në fund dalin të gjitha ushqimet e shishme, me që ne jemi prezent këtu dhe ishjo. Dhe me thënë, çdo produkt ka ato vetit shëruese, vetit pozitive dhe vetit e atyre materjeve që janë të nevojshme për t'i konsumuar. Ne të ndihmoj unë, dhe me thënë, me këtë pjesë. Gjithmonë u drejtohem nënave, motrave, gjithve, o, milet, konsumoni sa me tepër, është për të mirën tuaj, për të mirën e fëmive, konsumoni si preventiv sa më shumë. Nuk do të gavoni. Tani këtë do të grimcoj. Po? Kur jemi të kjo do të cekive që... Si duke filluar të më gjengjën sytë nga qepa. Ashtu.
shif, do të mundohemi ta, e kjo është mirë, është efikas, po, është antibakterial, antivirus, po. Me që ti se konsumon qepën. Dhe është një metod, të me thane mirë, si mund të apërdori si një loj mjekësi alternative, vetëm aromën e kësaj. Mishin do e lësh, të me thane, me qepën. Që tash do t'i shtojmë edhe që këto, ndesha para shikuesve tonë, ti grimcoj që këto të shohin, mos një me. Edhe pak, grimcat më të poble. Më të imta? Po. E tash, ka një alternativ tjetër, rendi. Qa bëjmë, me rendi, mu më duket si kur është gabim, i shkatrojmë ato fibrat fije që i ka. Dhe nuk arinat që të shiron. Po, efekti. Teke fundit i konsumujmë për ushim që ndeqëm, mos i hubmi më ato fibrat. Fija, do me thonë, mundohëni që kështu si kur hudrën kure grimconi. Në pjesë më, sa më të imta. Ashtu pra. Do me thonë, gjëngjëfili është këtu. Ishin fëmi, ti e më ere, shumë i hashim, kjo i në gjanë më. Më të qonë malin e oreshkave, u thushim. Në përshate edhe sot e kësaj dita është... Konsumohën oreshkat. Do me thonë, kemi mishë të bluar, qep, gjengjefil, hudra, korianderi, cilin e përmenda pak para, unë do t'ja hudhë krejtë. Për të arritur normal edhe për të arritur pak dozën e shijes, por një kosë është edhe për ato vetim që i përmenda. Ashtu pra. Majdanos. Majdanos. Vaj. Vaj. Këtu nuk do të përdori asë tërmia buke, asë ves. Kjo është një recet tjetër. Pak më ndryshe se sa jemi mësuar, të më thonë. Po, gjithë se si. Qka në ngellën, krypën. Krypën përësisht për shijes individit. Gjithmonë mundohëm sa ma pak. Duhet ti ikim krypës. Gjithmonë them krypë, mjeli i barthe dhe sheqeri mundësisht sa ma pak të konsumohet. Kjo është e gjitha për këtë të shmunde edhe biber të kuqë. Më varësisht prej, unë nuk do të apërdori sot biberin e kuqë, që këto i hekim onësh. Preference e gjdo... Si mba shirë, sa i mundet, edhe me, edhe pa të, nuk... Që ta shof pak me njyrë këtë përgatitje, atër mundet, mirë po nëse jo... Qarë bëjmë tash, do të fillim të përzim këtë, do me thonë kjo recetë, është pa thërmia buke, pa mjellë. Që aty e kemi mjellin, po da të përdorim më njërë tjetër, ashtu që... Nuk do të mëngohë. Qëtër që dhe përdorish pak për t'i shtuar shumë. Po, ashtu pra, ashtu pra. Në do shta e kemi cekur edhe disa herë që shtimi i vezëve bënd t'hurjen e mishit. Po, ose si i bashkëdyzdonë kretë këto. Êshtë si një loj në gjitëse. Ndërsa tani nuk në nevojitë. Këtu nuk kemi nevoj, kretë do t'i grumbullojmë në palpetat. Duken bukra, ta lafdore pak shoqen, është një amvise e mirë, një mjeshtër i kushinës. Po. Me që të ka ndihmuar dhe të ka përgatitur, kështu që ta lehtësoj pak punën, ndërsa ti pjesën tjetër. Gjithë se si. Jo, për mundeshim edhe këtu, vetëm koha nuk nga premton. Basi këto palpetat nuk janë edhe parë. Edhe kërkojmë pak më te precizitet dhe ko. Nuk duhet tja gjvreshojmë mundin edhe kontributin. Ashtu pra. Kanë edhe këto një loj... Ka kohë e ndetjes që të bëhen të mira. Them, asë se si mos e anashkaloni ujin mineral. Që është element basë për të bëhë palpetat e mira. Shton vaj, gradualisht shton vaj, dhe sa e shepo që të lahet mishi, si thëmë, të lahet nga dorë. Këtë shkak unë i evitoj gjithmonë dorëzat, me dorëza nuk mund të ndjish, në kam betë si shprehi. Qarbejmë, kjo u përzi, mundohë unë një orë, dy orë, para të gjithmonë e potencoj këtë, e hekim onësh, kalujmë në pjesën tjetër, furën. E kemi ndesë, mos haroj të potencoj.
nëse shpejton, më thonë para prakisht duhet të nxehet. Të përgatitet, po, para prakisht, për iftar, preferohet i bon, për para iftarit fillon, kjo kërkon dikundi 25 minuta në fur, do me thonë, i bon krejt këto para pregaditjet edhe mandej dal nga dar, pasi një iftar, se cili pregaditën disa loj ushimesh, jemi të agjërushëm, kemi oreks ma tepër. Edhe për ma tepër salata. Qarë bëjmë tash? Do të marim fillim ishkat. Unë do t'ja nisi edhe me pregaditjen e një sosit bechamel. Ta marë një tengjere do të mduhet. Do me thonë, paralelisht do të shkojmë edhe me... Të duhet qumshti? Gjithse si. Të duhet qumshti dhe gjallë. Njëherë kryni gjallë, pa ashtu. Kemi afërsisht një 70-80 gram gjallë. Që aty do të presim të nashkrihet. Unë, deri sa nashkrihet ajo, do me thonë një shpi do të prit një dikundi. Një orë, mundësisht dy orë, bëhet shumë më mirë. Do me thamë formatizohet. Qarë bëjmë? E marim e në... Eda, një të nko aromatizohet, me që të gjithë të përbërësit e japin edhe këto atë efektin e vetë. Gjithë të si. E këtu haruam pak bibert zi. Mundet fare, po, ashtu. Pak bibert zi. Nuk do të tepërojmë. Çdo gjë që është e tepërt, qarë kemi? Në këtë recet, ditë sësi do të apërdori kulenin e ukës t'i qka që do t'je pëshie top. Kërë zakonshme. Edhe që këto filetat. E pulës. E pulës. Unë ta të reguj drejten, mendoja se kisha filetat kësaj gjedhit, ukës, nuk kisha. Edhe i qela telefon menagerit, shokut, tim, mikut, thështë që kështu ishë vonë për të reagu, po nejse preferohet ma tepër, po ta bëjmë një kombinim, ta dini se edhe kjo është pjesë e asaj. Tja ndalim pak zjarim, pasi nuk do të shpejtojmë, fillimi shëkto, do t'i marim. Dhe do të rënditën në këtë enjë që ke përgjithje. Ka disa loje, tashë si mund ta. Ka... Një metodë është si pliko të bëjmë. Unë nuk do të bëjë sot si pliko, po thjesht do t'i bëjë si rovo. Do me thonë, do t'i mbushi, ta marë një lukë pak ma të madhe, që kjo do t'jetë mjaftushëm. Shifë një sasia, si di a kanë qasje shikuesis të tonë. Është kolegu që... është i përpikt në këtë aspekt. Ashtu, pra. Me që dhe këti i përqenë haja. Do me thonë. Kështu që nuk e ka tavën që do të vem në fur, që këto që do t'i vem, e lyem fillimisht me vaj. Pa. I marim palpetat. Të gjitha këto mbushën. Mbushën. Veçmas me këtë përbërje të mishit të bluar. Ashtu, pra. E këtu me qëllim mora 1 kg mish. Basi është ushqim kryesor, duhet për mbarë pak ma te për energji duke e pas për asysh se është Ramazan. Mos në gjemë pasaj. Ashtu pra. Nuk e dinë do shta duke përdojt qdo dit në qko dhe ti gjalpin, do shta kam filluar edhe unë ta duaj gjalpin. Oshte, qife qfar në djesi, qfar ere, qfar... Se ditë qfar shumë, do me thonë aromat sot. Unë kur blej për në shpit, va të regoj drejten, njerë, asë njerë nuk marë një sasit madhe, marë një copt, konsiderush me djek, e shofë si mbas erës, nëse i vjen erë e mirë, atër pa tjetër është. E mirë. Një kilogram mish i bluar prafërsisht për sa persona mund të shërbej, ose në vazhësisht sa i mbushën? Vazhësisht, këtë mikun të kemi këtu ka shi, valla është në gjendje, vetë një kilogram i ta konsumon, nuk e ka problem. Qatë me ndojshë a një ditë bisedujshim, thash me dalë balë për balë me arushën, i lusë ka mërmonë në kap një pak, në danë se di ku shkend e hanë, i ka vështirë punët arushën. Gjithmonë është pozitiv, është një thonje kush hanë mirë, është njëri mirë, edhe këte kemi njërët mirë, pa dyshim, një shok, një mikë, të i ku jemi a ushkri, po ushkri, do me thonë, do të nënën tjetër do të shkojmë me bechamelin,
Se mund, do më thënë të ndimoj pak me këtë? Mundet. Qumshtin? Tash... Jo, qumshtin? Jo, nuk të duhet. Në fund, do më thënë, do të marrësh një përzierse, edhe do të jashtuish një 4-5 lukë. Ma e... Mere ti, kur jemi të mjeli, perfetoja, perfet, të ke lukë që kështu, që këtu ke isë në shua lukë, ti do të shtuish, unë do të apërzije që këtu, për një moment do të lom këto, edhe nuk shpejtojmë, pa mbushi lukët, mos kurse mjel. Një 5-6 lukë, qohën si në basë, qohën një me një me gjalpën. Pa. Vendirisht, në basë do t'i bëjt dy tepsia. Të duhet më tepër atëherë. Gjithmonë kur është ky këtu, e kam parasysh edhe një lukë, do të shohim. Kur është gati kjo? Kur t'i vjen era mjel, kur t'i vjen mjel i djegët, atëherë është gati. Një deri sa të merë pak një gjyrë. Ashtu pra, ashtu karamelizohet. Ne në kuzhinë i themi, deri sa të karamelizohet. Të përzije unat? Mundesh, mundesh. Unë vazhdoj, t'jemi ma efikas. Këtë përbërje mund t'a përdorim edhe për halve. Po, kjo është baza e halves, më ndesh sheqeri, dalon. Është një sos më i thjesht që egziston, do me thamë bechamel, s'ka kusë se përdoj, po është, si të temë, universal, do me thonë mund të abonë, se cili, do me thonë gastronomi është sosi më i thjesht që bëhet, që pregaditet. Nuk kërkon ndo një trajtim dveçant. Po, edhe përbërësit janë shumë. Përbërësit janë shumë thjesht, e tash ka, diçka, në disa emisione që e kam pregadit, u kam të regu shikuesve tamë, për ato që s'kanë dëgju, tash kemi kryp veget edhe e pa anash kaluashme është arë muskati. Nëse doni cilësit mirë, pa arë muskati nuk bëhet. Për që nuk e kam dëgjuar, dhe më thëmë. Kjo është kusht numër një që t'jetë beshameli mirë. Do me thonë. Gati, dhe më thëmë, jeme... Ashtë gati ajo, i vjen erën, nuk ndije deri këtu, deri sa t'jan ndije erën. Jo, me që nuk kam arë dhe në gjyrë, unë e kisha fjallën për... Jo, ende, edhe një, po do të vazhdoj unë edhe me pjesën tjetër, po nejse do t'a bëj, që këtë një herë më ndej do të vazhdoj me atë tjetërën, do me thonë një tafë për misafirët, një tafë për lushin, me ndonë që duhet pak t'i ndalët të, më thonë, temperatura, ose jo? Duhet në temperaturë ullet, ashtu pra, mos në digjet, mos në delë prej kontroli. Ashtu pra, qarë mëjmë të shumë. Gjitha këto edhe këto që të kanë gerur, të imbush është njëtë matë përbërës. Po. Të shohë, qarë mëjmë të shumë filetat. Unë e kam pa qeter shikua që ta përzirë, se pasaj, dhe me thënë, ja prishë edhe konceptin e recetës, së ne qëkës që ka përzirë për sotë. Pa më dyshi. Do me thënë, një dy pako fileta, ose merë një fileta refus ashtu, pra. Këtë krejtë janë për të arritë cilësin, po edhe kaloritë. Pa. Duka në shisham. Do me thonë një dy pako. Uka si ukë. Gjithmonë cilësia. A janë gjeve erën? Pa. Tash, nësot, ndoshta më shiojnë më shumë ushqimet me të mesy. Nuk e di pse, ndoshta... Gjo, në Ramazan, kur jemi turitur, edhe shqisat e të nuhaturit janë më të zhvillume. Pak sa më tepër e ka bërë edhe kuzhinat të vetër, me që jemi disa ditë në kuzhinë. Neçko, si duket, do duhet që... Ashtu, pra, unë do të paralemrojnë misafirët, ne do të vazhdojnë me punën, mirë po do duhet paralemrojnë misafirët se qëfar i pre, dhe ta në vim. Ashtu, pra. Si duket, të më bënë me dija dhe mua që veç më kanë arritur tëftuarit e mi për sot. Mirë se vinë. Po, pa tjetër. Do të bëjmë një shkëpuqje publicitare, do të rikthehemi për të prezentuar tëftuarit e mi dhe një kohësisht për të vazhduar punën dhe neçko. Qëndroni me ne.